Që për shumë ati që e patëm apo së të mirë, është dashtë më koordinume, kesh mi si po banë në kesh. A jemi vendos që aty ku mundemi të mbështesim bizneset, të mbështesim prodhues dhe t'ju krijojmë mundësi dhe hapësirë për ta zhvilluar do të thotë ndarjen e tyre. Një ndër elementet bazëse, po themi, që duhet krijohet është edhe zonat ekonomike, që po quajmë parkët industriale, sepse edhe për thirrjen e investitorëve, zakonisht që po i bëjmë investitorëve për investime në Kosovë, do thotë, është pika e parë që t'i japni hapësirë, t'i japni mundësi që ta kenë hapësirën për ta zhvilluar ndarjen e tyre. Edhe komuna e Kamenicës, pjesë e Anamarovës, ne jemi të interesuar, u tha më herët edhe pozicioni që gjendet autostrada që pritet të mund fillon edhe kënej kjo pjesa e dytë e ndërtimit, që të krijohet një zonë ekonomike, tipët mundësi të thotë edhe bizneseve lokale të Kamenicës, por natyrisht edhe mundësisë për të ardhur në një investitor me investu në komunën e juaj. Ne presim nga komuna, do thotë, ram dakord me kryetarin, këta le ta vendosin të marrin hapësirën se janë dy alternativa, dy mundësi siç është prezantuar dhe na bin dokumentacionin që të fillojmë me fazën e shpërndësimit, me fazën e shpalljes do të thonë si zonë ekonomike, po besojmë që nëse ecin procedurat në si Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, zotohet se gjatë vitit 2019 do të fillojnë ndoshta investimi këto, nëse na shkojnë, po thom, gjithë hapat rregull. Kjo besoj që është një lajm i mirë për Kamenicën, është një lajm i madh sepse bizneset i mundsohet domthonë natyrisht kjo zonë krijon vende pune. Momentin që i jepet hapësirë këtyre bizneseve, zhvillojnë ndarin, krijon vende pune që ndoshta edhe më shumë të i ka nevojë edhe komuna e Kamenicës edhe Kosova për rritjen e numrit. Kjo mbështetje e prodhimit, mbështetje e prodhuesve, këto masa mbrojtëse që po i vendosin. Gjitha këto, domethënë çojnë që japin hapësirë që zhvillohen ndërmarrjet e tona, ti bën ju e dini që eksporti edhe importi është shumë në gjendje të keqe dhe po mundohemi që ti përgatisni kompanitë e tona, kompanitë vendore për të eksportuar në tregun evropian, që të jemi konkurent me vendet e rajonit. Ne e njoftum përgjithësi ministrin për gjendjen se si është Kamenica, si janë trendet prej para luftës e pas luftës e gjonat të tjera. Ministri zbashku me neve diskutuam se si tash interesimi i ministrisë është me ndihmu sa më shumë prodhues të vendor, e gjë që është edhe ndikon direkt për zhvillimin e komunës Kamenicës, sepse komuna e Kamenicës veçanërisht bujqësinë, po edhe prodhimin e ka pas shumë më mirë në të kaluarën, e gjë që cilën duhet na mu angazhu edhe mu përpjek për tarë. Po, gjithashtu diskutua me ministrin edhe çështjen e zonave ekonomike, sepse ne jemi një prej komunave ku jemi shumë ofër koridorit për tregun e Evropës, edhe diskutuam arretëm që në parem dhe ta kemi mbështetjen e ministris, tash mbetet të komuna, që në aspektin procedural të i bëjmë kërkesat, jemi në mes të dy hapsirave të ndryshme në komunën tonë, se cila dhe tjetë ma e përshtashme edhe me potencial matë madhë me u zhvillu. Po, ministre, në parem në tregoj që e koga dishmërin edhe dëshiren edhe qka i takon ministris dhe ta mbështes komunën e Kamenicës, shtu që besoj që në ditë në vazhdem, ne si
komun kemi me ndjek procedurat prej aspektit të shpronësimit me bo kërkesi nivelin qëndrorë dhe gjitha çështjet e tjera.